i shkëmbimit territoreve janë tashmë të vdekura me administratën e re amerikane? Unë mendoj që janë të mbaruara. E para një ndryshimi kufive përfundoi që nga samiti i Berlinit, në mënyrë konsekuente kancelaria Merkel dhe Macron i bën të qartë që nuk do të kishte ndryshime të tilla, të cilat vinin në rrezik paqen dhe stabilitetin në Ballkan, por mund të sillin konflikt për gjithë Evropën, dhe kjo u bë qartë dhe për gjithë administratat e tjera, duke përfshirë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse nuk mund të dalin hapur nga një konsensusi të arritur tashmë, dhe çështja e kufive ishte e mbaruar që në atë moment dhe nuk mund të vazhdojë më. Kishte një rrezik nga administrata Trump për ta ridiskutuar në një marrëveshje të madhe pas zgjedhjeve, me pjesëmarrjen edhe të aktorëve të tjerë si ç'është Rusia, po kjo do të përfshinte një ndarje të re gjeostrategjike dhe gjeopolitike të Ballkanit me disa fuqi kryesore, ku në shkruesit e kësaj marrëveshje do të ishin garanti i krijimit të atyre entiteteve të reja ballkanike, ku mund të kishim një Serbi të madhe, mund të kishim një Kroaci të madhe, po pse jo dhe një Shqipëri të madhe, por do rrezikonte shpërbërjen e shumë shteteve të tjera, të cilat mbahen ndaj kompromiseve të fuqishme ndërkombëtare, siç është Maqedonia, Bosnjë-Hercegovina dhe të tjera. Domethënë, projektet të tilla nuk mendoj se do të kenë më të ardhmen e tyre. Këtu ishte, unë mendoj që jo vetëm kaq që nuk do jenë këto projekte, po mendoj që duhet ketë edhe një formë reflektimi të klasës politike në Kosovë, i cili vetëm nga veprimtaria e një misionari që ishte militant partije dhe jo një diplomat i establishmentit politikës jashtme amerikane si Grenelli, drejt një presioni që ne do të tërheqim forcat amerikane ndaj Kosovës, drejt një presioni për ndryshuar një qeveri legjitime si që ishte e qeveria Kurti e tjera, të arrinin një marrëveshje të tillë, unë mendoj që kjo klasë politike duhet të reflektoj. Dhe kush është reflektimi? Ne kemi një forcë tepër agresive që vazhdon, si që thate dhe juve, me të njëjtin mentalitet si Miloševiqi, të ushtroj çështjen e dominimit sërb në formë të re në Ballkan. Dhe ky duhet ndaluar. Pra qeveria Hotit duhet të kishte rezistuar dhe 2 muaj. Jo vetëm që qeveria, po unë mendoj që kjo klasë politike duhet të reflektojë. Kishte rezistuar presionit të Grenelit. Kurti duhet të thosh të qëndron. Jo, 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 qeveria Don Hoti që nënshkroi marrëveshjen në zyrën ovale me Vučić. Po. Po, pa diskutim se ata nuk arritën asnjë gjë, edhe pikën për një njohje reciproke midis Serbisë dhe Kosovës që justifikuan gjithë të veprimet. Duhet të rezistuar presionit që i vinte nga Grenel. Pa diskutim që në fillim nuk duhet të kishte ndryshuar qeveria Kurti që ishte një qeveri legjitime. Domethënë, kjo ishte brenda një skenari i cili kërkonte që të vinin ata të cilët pranonin të gjitha që do t'ju vitjeshin në tavolinë. Kupton? Domethënë, këtu ishte pamundësia për të reflektuar dhe mbrojtur tezat e shtetbërjes tënde dhe funksionimit të një shteti demokratik në bazë të principeve të caktuara. Këtu u thyen të gjithë. Prandaj, në përgjigje të pyetjes tuaj, unë mendoj që ka ardhur koha jo vetëm në Kosovë, po edhe në Shqipëri, të ndryshoj ky leadership politik i këtyre politikave jo konsekuenciale, por pragmatike që ka në lidhje me Vučićin. Ku e kam këta? Për Tiranën kam që halka me dobët është sigurisht regjimi i kryeministrit Rama, me një politik po thuaj se të bashkëpunuese me Vučićit pa i ditur se cilat janë përfitimet dhe interesat kombëtare shqiptare. Do të thënë, ka arritur që të fusi dhe përkrajë në lojë të gjitha iniciativat e Vučićit, si për ndryshimin e kufive, ashtu dhe për mini Schengenin, në emër të një bashkëpunimi europian, ballkanik e tjera. Të gjitha, iq pjesën e propagandës për të
servirur opinionit kombëtar, opinionit publik. Pjesa tjetër është që ka për interesat të ngushta pushteti një bashkëpunim pa arritur për të nxjerrë konkluzionet kryesore se çfarë është përfitimi i Shqipërisë dhe i Kosovës nga gjithë kjo gjë. Domethënë, u bë një loj midis Vučićit edhe Tiranës e përfaqësuar nga zoti Rama që ne pranojmë elementin shqiptar, por pa Kosovën. Domethënë, të gjitha po të shikosh kompromiset që u bën gjatë gjithë këtyre diskutimeve është që Kosova të ishte pikërisht ajo që duhet sakrifikuar për të bërë atë të famshim bashkëpunim që shpesh herë kemi dëgjuar midis Gjermanisë dhe Francës, që haruan të kaluarën dhe krijuan të ardhmen. Në fakt, kjo ishte një amatorizëm, mungesë një strategjie dhe një personalizim i politikës nga qeveria Rama për të futur në një lojë që nuk dinte se kush ishin konsekuencat për të. Në Kosovë, unë mendoj që ata duhet të reagojnë dhe njerëz të tillë me integritet të zgjedhur nga populli që kanë shumicën, si Albin Kurti, Vjosa Osmani, personalitete të opozitës, duhet bashkëpunojnë së bashku me ish kryeministrin Haredinaj, Enver Hoxhaj nga PDK-ja të tërë të bëjnë një koalicion të madhë. Sot, shqiptarizmi ka nevojë për një koalicion të madhë për të realizuar atë që është çështja kryesore për çështjen shqiptare. Do të thënë çështja që shqiptarët në shekullin e 21 jo vetëm do të realizojnë bashkimin kombëtar, por do të jenë një nga forcat kryesore në Ballkan. Është shekulli i shqiptarëve. Të gjitha këto e kanë dëmtuar. Si duhet i tejkalojmë? Duhet ketë një momentum të ri, politik, jo me këto figurat të nënshtruara. Për shumë, unë mendoj që vetë qeveria Hoti është diskretuar me atë qëndrim që mbajti, ose u detyrua të mbaj në Washington, së bashku me të tërë politikanët e tjerë, të cilët duke menduar që ne që na thot Amerika na bajmë, kjo nuk është e mjaftueshme. Kur merë përgjegjësin për drejtuar vëndin, këtu ka një përgjegjësi që ti duhet përgjigjesh. Në qofë se nuk je i zoti, hapi vëndin brezit ri për drejtuar. Ambasador, të falenderoj shumë për intervistën. Falenderit ju. Ky ishte emisioni për sot, rishihemi të hënën tjetër. Natën e mirë gjithëve.